E haroj. Një hapë s'kina bo emision. Po. Asla. Aslani ka. Përshëndetje për këtë juve njerëz dashamirë që e përcjellni këtë podcast kaq mirë. Para se Shumë me mirë e fillu, këto që e kanë tha keshin du të mi livdu pak. Dora. Misioni sponsorit. Po na vë me hongër, ama sot firma pak diçka dopt. S'ka pru ma shumë. Po nejse se Bajram edhe e ka ditë që në këto ditë hahet veç mish. E për qatë strada është me na munu lukthin shumë e shumë e kësi gjona që të kena vend për mish. Faleminderit shumë Dora, ju që doni me bo porosit e Dora, ko shka më zola. Këtë jo bin. Ju mjafton veç me i thirrë dhe me thonë që ka që flija, që ka shpeta, që ka shmantije na duhen për si në diginit gjalit. A po unë bismillah los. A, çe. Shko, pe s'ka shko. debat. Po më shprim njeri. Ti pse kësen? Po më emocionon mua, diçka Pse? më zemra. Mora kam një me thonë një, një fjalë në fillim. Se di s'kam qef shumë u prezantu veç. Më kujtohet që të Maic kur e ka pas fillim Suxha, i ka pas një 20 kg minus. Mos e prek veç pak, mos e ndreq. Përpara që atje a kanë flatra lexon, a kanë një papagall. Kishte forma e bretkocës. Kocka, kocka. S'ka lidhje me Suxha. Pop kek. Edhe unë s'jam ma mirë. Allah, s'jam ma Allah, mirë. diçka thonë, diçka Ha, thonë. Çka thonë? Kur është një burr i keq, anjët pi skeqit. Një burr që që ka bark, domethënë s'ka gajle. Është rahat. Edhe unë e parë. Jo, për ka Se rahat. për ka trun të di që rahat, i rahat. Flutur. Fush. Loçk. Nëse- Xhenetin garantu me kam. Se hyu. Ej, sot sa të më pëlqy Alka që atë u theq emisionin. Duhet më Jo, ndru, veç në pak, kush jo, tjetër. Po ta se bukën kishte ka Ka probleme. se bukën Po këto. unë kanë e kam vëlla. Pse Po, s'tha buk para se sa na nis rrimu. emisioni? Ju garantini të e pa që këtë pse se kum hek unë, do më thonë këto sizat na kish pru një shok i Asllanit këtu. Edhe mi shta mas emisionit me i këthi, për që se kum hek këtë, plus, se kum hek këta du të me majt deri në fund të Po emisionit. gjithë në ballë. Për atë arsye, këto që kanë pare i kanë ble, këto mu ma Shkoj kanë jeta pa pare be. Pa, shkoj. Ej, Te ngoni vitet vesh e pak, para kam një. një ide, kam një ide, kam një ide. Kam Me angrën një semiq. Jo, be, ja, shkoj, ja. Po prek. Mos. Ai një të pajtimit? Jo, unë i Unë- Zairit jam valla. Ja, unë e kremit. Sal të krem. Nëse një të pajtimit, unë e veç mu qu, tak, edhe mi alon rolin e moderatorit Dullës. Dulla në të udhëheqë këtë emision, qysh dije. Po unë mendoj se se të hunxë dulla, në do me ngra me hangër bukë vlla, se s'besoj që dhe Ose e kundërt, apet mendoj që ne do fol na kidërije që aty. Jo, jo, Veç një ti ndru të mene. jo, jo, ki udhëheq. S'ka, n- ki Hajde. s'fol as ne s'fola, për i nati. Edhe mos me fol, ta dish e ki dënim emisionin tjetër në mur kina me të lidh. Me izolish. Ta dish. Unë që t'ide e kam pit emisionin e parë, po ala s'na të realizu. Oj. A me fol? A me fol? Me fol, I paton dullës. lidh na pa izolish. Djali mi gjës vet, Rikin e përshëndetna se shumë i këshire podcastat, i ka thënë njëre, nëse e gjen që të pyetje kam të dhënë 200 euro. Ki thot, a me i dhon? Këtë vesin, a mos me i dhon? Ki, a me i dhon? Shujnë ishte. Si keni ardhë? Nëse gjithë. Pi moj ti na këto. A jeni mirë? Mirë. Te e mirë. Jo vete diçka, ama kallzën e drejt, pa rrejna. Se të jani si në pitën aseri. Mirë me na ma tërë mu, më shen, ku më shen zima ato syza, po hajde. A hajde dhe. Me sa ki kalu në shkollë? Ama drejt kallzo, s'ka. Këshire, me të kallzu drejt, besom. Ama me thonë, ma mirë, kështu, ndryshe, që du më spjegu unë. Apo, Hajde. a je moderator që shumë Po, po, fola, po, po, po. Edhe kam vakt, vakt. une e kum kry dy fakultete, shteja kena nisën Zidat te krovi, te krovi i një fakultet, i universitetit tjetër që është aty ngat. Bravo. Me, me gragjevin punojmë për Më vete. thë me peshe. Me pe, me kontën kam budall. Me katër shlë, bravo. Ti Alko, Ç'ke pyetje edhe njëherë? pyetja është, me sa ki kalu në shkollë? Ama pa rrejna. Unë notat i kum pas 5.00. Zënë si shkëlqy shumë, se ve kemi gjemi për misaj. bravo. Ja vej ke tresha. 5. Më pëlqen. Unë i kom pas këtë peshë, ama ka e prapa. E prapë që A pesë. ti veç pak, ti e di që të mu dok si këto sizat. Si ato kur hinë në ruje, di? Edhe peshki me zonë. A ze peshk. Sot na gjej këta djalë ke. Hajde, Po, edhe, në- edhe Aslan e ki në emision Edhe duhet. Aslan. Po, unë S'ka lidhje me se O, vetë, o, ke se Dull, ke ki pse- vetë fakulteti, jo. Pse nuk shkon Peter Regalli a gjithë ja bëj pyetjen? Çe ku e ki mikrofonin o vlla? O do vlla, unë me kallzu një me çfarë shumë kalua del dal si delja e zezë, se këtë kallzon unë Po. kontra do të dal. Tamam. Ai të morë vesh. Ai marrësh. Ai të morë vesh. Po, e Çka i vën kontra? Hajde, E çka i dyti vën? kush o ma i mençmi. Këtu. Ket- Aslani. Na hi. Po. Pyetja e dytë, se çka e para, s'jam koni përgatit për Para, çfarë. kemi. E dyta, kështu. A keni shku në sh- në kom me taksi? Eleftanti. Eleftanti. Çka shkë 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 A Shku keni shku. a keni shku a keni shku në kom a me taksi? Jo, da, kali. i mnesha patika në dorë me dorë shkoj. O, tu. Kena pa me taksin, ne veç. Me taksin në shkollë. Si mam teki shkollën, mora e kam me, me përmend një sen. A e di baballarët e tonë që shkallëzoshin ka 20 kilometra në shkollë, kena shku në borë në dill. Si e ku marr atë Google Mapin e shoh që 1 kilometër e gjysë e ka pas baba në shkollën. Ta njëjtën ku më nuk 20 kilometra. Ej, kat, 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 kat. Dullo, a veç këshire ba, kam një lens tjetër që aty te, te kompjuteri, te tastatura. Pse? Se më përdori? duket që ki lensi ato më trep kallë. Prank, prank. Pasi që për momentin Dulla është moderator, këtu e bën në planin që mi bo prank, e pranki është që çka do që na vet ai, ne me ju përgjigj shumë shkurt me po ose jo. A kanë o Dulla? A jo, Dulla, çek këtu, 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 hajde. Do të thonë, se shikon më bëjt, ja? Po. Një kilometër ngat. Po. Pyetja e tretë është, kur keni shku në shkollë, a keni pas çantën e rënë? Po, inshallah. Unë Po. po. Unë jo. Unë ë jo. Ti komplet banesën e ke pas në çantë. Ë, Sigurt. Jo. Ras deke kur shkon njeri, e di. Edhe edhe Sa- Sa ju njoh unë. E, vdekja më e rëndë është. Që kjo dora akoma, qa ke? Ja be muj, që ta mu. E për bipi zë. Këtë këtë mund ta. A, a s'ka për mua. Moderatori nuk ka. A keni luajt në herë tenis Jo. kështu? Jo, jo, jo. Pasar. Jo, s'ka lut. Jo. Si jo. Po, veç me talkës. Unë mendoj që Alka ka me thonë ose po ose jo. Ti Alko? Po. A keni luajt me baseball a me Po, po. Ej. Po po. Mirë. Po. S'ka pa, me baseball me kështu, po. Bravo. Pasar. Ti Alko? Po. Ah, Po. Ah. Jo. Me? Jo. Me baseball. Po. Po. Tenis me baseball. Jo, jo, po, po. Po, po. Po. Po, po jo. E, qënë, a keni luajt në herë Po. futboll amerikan? E ma unë edhe me. Uf, me ti. Ti shqipër dhe vëtë. Të ta përdore, valla. Po, po. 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 Ej, Kush i nali dritat me? po. Jo. Ah, zot. Që të robo, ajo, Si zoti ki. Jo. basket. jo, së të të vete, jo, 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 ka dalë, veç pak. Basket. Ej, jo. Po. E, Ah! Jo. Ah! Pse më vdek? Po! Ah, Jo. Aslan, sa herë Po, ke shku po, suzën basket? po, be, po. E, Aslan jam të vete, Am veç fal, pak. po. Aslan më thonë. Fal pyetjen se duhet me menu përgjigjen. Pyetja është. Sa herë ke fitu suzën basket? Po. Po. Sugjën. Jo. Basket. Po. Jo. Po, valla. Jo, be. Alko. A, Alkën? Jo, alko. A Po. ti Alko këto? Ka. Këto ditë. A e ma men atë lafi kërë pa thonë ai. Pa ta thonë, jo pa thonë. Po. Jo pa thonë. Po, po, po. Unë veç ja kom qenë syzat. Po po jo, jo tha apet. Edhe jo, a? Tamam. Pyetja tjetër çka më do? Naj po thot. Digja mo. Prank me atë të bëve, loj. Le që pyetjet i Se i ki pak ngushtohesh me filtrana. menu çfarë shumë pyetje më valla. Po jo, kanë me ta bë ashtu. Çfarë Në çfarë këtë po jo e tham, e banëm plan. Preng me dollave, far e ki, pyetje vet, ma ki lyt koshar. Prenk i ke do të thonë që veç me të thonë po jo, na mori plan kur kur hine dole ne ka dera. Sa she për Sa Ti pak me sa e po, menon po. pyetja, po. Po, Po jo, ma i ta po. shpejt edhe prank ka ti bon. Alko çube, çu. Tebe, tebe, hape, tebe. A bet mirë be. E çka folim këto? Shumë, shumë më i fol kur kur njerëz ke fol më shumë, ma la ka cin dorën pas ka lidh. Këtë mikrofonin Qysh Qysh më gërmu? Me talal me qua. Saç. Njerëz, si pikë e parë kërkoj falje ndaj juve, mos ja zini shumë për të madhe Agës Dull se e, e ka përjetu një farë aksidenti, një farë traume, ku unë s'muj me jau shpjegu që këtë punë, çka ka përjetu ki. Oh. Mërzitna! Për këta ma mirë, kolega jem, Po, po. ju kallzon Unë jam këtu ku marr. se ki ma mirë e ka përjetu dhe ma pi ma afër e Me di. fol drejt nuk ka bash për me kajt. Nuk bash shumë ka keq. Kallzoj çka ka përjetu. Njerëzit mendojnë që është hajgare, një me dulla para sa kohë dull? Po, po, po. Po, po. Po, po. Edhe? Para një jave. Një me e, e, i kam shu kerit, këtu kanë me Ka trotinet. shkel keri. Po. Keri? Kam ka shu keri, kja kanë me trotinet. Ama Ama Kush u kon ai majmun që s'na pas ka qaros gullash me hongër, me ta hongër gullashin. Kush u kon ai që të kalon? e, kush ka kuçit e s'kina hangër në gullash? Ti që e ki shkel. Edhe e ki lon gjallë. S'di çka me thonë. More me të konë. Na ki bërc. Unë të kina me çat çat. Jo be një me çaj që e ka shkel, ai çka interesant. Ai ndokët atë dorën, e di ç'e majnë kështu kur kur hin. Këtë përmas i kam shu, nuk e ka vrejt. E ka çu. Pite një market që është çka ka emrin Dini. Drini, drini. Pite Drini, jo Drini. Drini tër Dini, Stara, ç'e? Po, Star. po, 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 ki market i ri që u Pite ka shkel, po. Stari deri te Autokingi atje. Bash, a e vërtet, apo? Se jam trajt kush do. Danga, kja ka ti kallzoj që atë e shkel. Ai shkel, ki danga, shkel. shkel. Kur a zru në fund neve na thot, kur zrova, dulaj, ja muri zemra këtë e kap. Ai kishte ako ta zbute muhabetin sikur demek. Kishte dënu edhe edhe kur dul. Zemra e kapi ata, thonë. Ashtu do kallzoj që ja ke falë do. Po, valla, ja falat kallzoj. Ama kështu ka pas një shan dhe dhe frikë. Si maci jeve me 100 shpirta. Bravo. Para më të kanë ngrejë zhak 16 Se metre. ka vrejt njerin, qim satit e Po shkel. ne se be ku ki mu pati. Si është asil ngum. E dini rastin e mahallës, më di, më ja përmend emrin aty, ne kena pas një legjendë, s'është s'është mahall aty. Hajde. Që ka pas njëjtë kështu rastin me motor. Ishte ai i pari, më duket që është e koçet, ki i mshon. Bam edhe ki nervozohet. Ja keni me ditë kush është në fund. Se di. Nervozohet edhe del e për të, a pse si a. Edhe ai kur del, ai i mshon shpulltina. Do. Ma bën Allah. Legenda, e na legenda i batuka. E di, e di. Legjenda është. Ej, e, ma sjarisë me këtë muhabetet, si dush. Folna për Po, jo dhe- aksidente, Incident. ajde incidente, diçka Për më incidente, thjesht, a diçka keni- më. A keni ndonjë sen ju? Ti mush më jabon ashtu. A Ah, keni nai nai kush cile cile pianist piu me kallzu nai incident që Ose i keni- Unë Surgja. unë du me anis se njoni i këtu pesëve që jena ket, njoni mu më nxef shumë. Ajo ka një in, Buzëkesh. aksi incident. Ah, Unë e kam edhe aksidente, edhe incidente, edhe incidente. Ti- Edhe shumë Komplet. edhe shumë zim, edhe edhe pjesëtim ka. shumë- Ë, kam qenë pianist për Nimetit, Nimetit e kam plas gumat. Po, ve, no. Ke njerëz bënin që i ka të bëj gara, ke kanë kallzuar as të vërtetë. Njëjtën gumë më kanë shpu katër herë. Një të ngu. Njëjtën gumë. A katër herë e kin gjitë dhe ta kanë shkuar. Katër herë e kanë Sikur e gjitë. ka- A ata ka kanë pas për qit shembull për sh- a, Katërtën herë mos unë gjitke. a, ka- a ki pas shansa për shembull e kin gjitë tu ka tu ka të shall vet që aty ku e kin gjitë. Ja se s'mundet për S'mund, shembull. s'ka shansa apo. S'mundet Po, se po, s'ki. anësh, anësh Anësh, s'ki qerok. Ta kishe zonë qatë minut që tak ti shkon të kira me thik në dorë të e shpu gumën. A çiftën e nxjerr direkt. Që që liri, zhvish pak. Kush bak, nalu. Mere ke. Çka kishe Ja, bo? me kjo nuk ka Zile sene. që unë jam ai që jam të shpu gumën. Ah, alko. Një me improvizoni. Çu vlla, Që? unë junior. Që Heke një me këtë ti karikën, vend, jo, heke këtë karikën, ja një knejna. me ti dorë Po, të keri. unë Ishte zhitës. mikrofoni. Une, Që bash me në rastin. Cej ma ja gej. Cej pak ma ja geri. Goku! Ai E, unë ai që aty e mas tejna- shpu me ditën një me çka Unë ha. mas tejna, Ma bana ti e dham. ke që kupton situatën, se unë jam ku të ta këshir gumën, ma, a muj me të nimu diçka, unë e këtë rast e hongra për pa faj që tekin. Vetë për Unë e thikën këti pse e qonë. kanë dorë? Edhe veç si qona, Me thik në dorë të ta ka të ta ndreq gumën. Ki. E, a, a, ama a është dini me puna, kush? Ka ta, pse Oh. ngutesh, veç pak, o vlla. S'ta ku shpo une! Mos him mi një herë s'drol! Se puna Da, është da, ti da. kishe me gjallë, o budall. S'ta ku shpo Me që une, panëm vlla. si... Si ka shpu? Jo, prime kam, qa e kishe? Ma be me dorë, o ti. Nëse e kishe zonë, prime kam, qa e kishe bo? A mund është, veç, Që dek? me fjalë miradije me e kallzu. Ose Ama, po di. a menon, a menon që e ki idenë kush e ka shpu gumën aja? Ja. Një me nuk e ki idenë, a? Ja. Njajnë e pash me zavoja, një ditë tash mos ka na çaj. Ja. Jo, realisht mu më kanë kallzu kush, ama s'muj me dhënë emra. Okej, nëse atë na këshira ai që i shpon gumat sugjës, a e pa të faqe i muni me hangër pe sugjës, kështu që mos një vlla. Kjo kjo është minimumi. A mund na incident me kallzu sugjë ti që ka ndodhur përveç kësaj? Po, incident edhe aksident kur jam kon i vogël. Incident dhe aksident. Kjo aksidentalisht ka lind. A mund, më fal, Kam a edhe mundesh me incident edhe definu aksidente. vesh, a aksident a incidenti tu kallzu? Ai momentalisht, e ai i të lëre, se ti vesh i mençëm mirë. A Një ka herë me mësim nervozo fakultet mua. jam be, o budall. Shtaj ka me kallzu një aksident, ka me kallzu. Ama incident Kur jam tash me kas- kallzu. Alko, Incident, veç a? pak. A të kallzu një aksident që mbasaj nuk ka bërë incident. Ah, ka kanë e përzime. Hajde sush. Jepi. Jepi. Po në ditë ki çka është aksident dhe incident. Hajde be veç kallzoj çka ti je se suç. Incident ka me kallzu, e. E, Aksident be mira thon aksident. Kim thot pas tëre pse incident, no, domethënë, incident. pa një Filma. A më lem, Ai një të më As- lanë me a- fola, as të trend. çka është puna? Hajde, bajt, hajde. Kapi be dullën ja u futën Lodh, krye. mos im shumë me dull, fol. Po, s'po du me përmend emra, veç se Se mas ne thot Qamili Se mas është. ne- Thot Naseri kështë. Mm. E, I na kanë me një tre shok, me një shtëpi, shkum si weekend. Edhe nejtëm. Ah, si çfarë do Mos e kallzo vazhdimin se valla tu mu dok më dyshim Edhe- situata këtu. Tre shok me një vikendit. Edhe, po, Aj debir. Njani hin me u la. Oh, Para oh. asaj na kina këshir një film horror. Edhe hin me u la njeri, edhe unë e shkoj te xhami. Edhe veç ja baj. Bu. Ai u ka dhipi tutës, edhe qatë shumë, tu bërtit, ai shoki, shoki tjetër, ka kujtu që e ka zonë struja, vese me i shkim bojleri ja ka shkim edhe dritën. Njeri be, u, u shashtris, u shashtris, kur e kina nxerë be, një sahat s'ën ka dalë për vetit. S'ka faj kjo, edhe incident. S'ën ka dalë aksident. pi Ja, vetë, sa s'ka s'ën faj ka këto, në vetë. Me aksident, me incident, me Edhe me dentist. Kjo shumë interesant be. Një, Hajde, A e di se Aslan. edhe unë e kam një rast qështu. Veç unë se kam me të lau me këtë rastin, për e me kam gojë është. Mas, mes një i na kam kejt. Edhe, e dini, ka tona, gje? Ishmi 3-4 shok, 5 shok, se maj me sa i na kon, ishmi me, u deshke me tren, mu kthi shkop. Si pite villa, deri te treni, u deshke me ecën kom një 15 minuta. U bonëm hazër, ne shkum te treni aty, i përshëndetëm aty familjarët e me që, që kanë gjyshja ime, babë gjyshja ime, daja ime, ku e diçka. Edhe u nisëm. A në fakt në qatë dit, me shokt, dy altia, me veti shku me gjujt. Shkojmë te treni, kondukteri, ja bën thot, ju ka hik treni. Thot, s'ka më tren për sonte, thot, do në mu kthi te villa. Hajde. Tamam, ama teru bo, burg te. Tu hec na për mal, 15 minuta pite treni dhe te villa. Edhe tu u ngjit kodrës kështu, në gërmushka, sht, diçka. E një shok ja bën, do ta tu levrit diçka. Thash, leve, thash se garant naj mac, naj qen. Ec na apet, apet ato. Zht. Ma bon alko që kjo se ka qerën e qenit, as macës se ka, edhe e nxjerr altin. Krak, krak. Tu dasht me, me gjujt, me, me bash kështu, me, me, me kërsit altin aton ka ajo, veç qo dem, o, nalo një bese une jam. Ke tu shku njeri. Ama ka dal me çarshaf të bardh, lofta. Me çarshaf të bardh, Me qefin ka dalë, hazër. me pështjellë dhe drejt, aty te vorët me lan. A di që ne na ka ndodhur bashkë aty te treni mos e përmendin, na kanë mesnic, unë e ti Suati. Ka pasin qizim, a kina shku për qef nuk Ka më kanë të kujtohet. shkel soatën treni, apo? Tu treve, Ato treve. tu treve. Ah, po, më kujtu. Ishte ki me Suatin, më tha bana një foto, unë t'ja bën një foto. Për mas shife tuneli treni ka vën. Një zoni, ama nuk e di pse tunel pse është ashtu, duket që është shumë larg. Që kur e ka nxjerr trenin. Sa dul, ama shumë gatë E na. moj men, e moj men, fugu më unë. Se secili ka zënë masaj rastin e vet. Unë për veti veç do të thonë në trenin venun e tu ngarejn kështu, a ngarejn u këshiri për mas. Ama sekond kur e këshiri sa u ka afru. Dhe veç u, u fuga anash. Sa më njerëz shumë njerëz që që këshirin këtë podcastin mendojnë pse s'hike, e di? Mhm. Anash u kon këtë kështu mur u kon, beton. A Shumë troka pak edhe hapësirë. atë ajo? A Jo, ka pas ama shumë pak hapësirë për mu mshef, e di? Ama unë e rrezikin në çatë se rri, edhe i ka anash edhe na fak. Unë shpëtova. A Suadi ka zënë që në male kish dash masi, u kish kish rrëshit të poshtë. Oh. Alka s'm kujtohet. Në tren. E, këta e patrok në trun pak, e patrok në trun edhe Tom Cruise, këshire. Po. Ai në tren. Ja, e ka rok në Jo, trun jo, pak edhe e ka jo, dëmtu jo, pak. Jo, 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 që të kallzoj se e di, Suati pa të hip kështu të nalt. Po. Ka ato gurzit, unë u fuga në thera. Bash Po. kum ra në thera, din? E thera e patrok me një në nerv në trunit edhe pja atëherë ala çështu. Unë tu shpjegu këtu rast për një me, thera në krije. Çe po, a a a Ka ka di. të marrë si tu, a diktohet që një me i ka bot dam. Aslan kum dole. Veç pak, Aslan pse i ndrove me me. Ajte po që shven veti. Është valla çtu ma kjo ra, veç pak. Po një pa unë Unë në në fol fol. Fikse këtu thona këtu. E ke- e ke kthye mas 20 vjetëve kohë. Ja rrullova guhën. Doket e para një që qëni me dhem. S'ka lidhe. Aksident, incident? Unë edhe kam të shtej. Ani se më keni të rallahu pak. Ë 92-shën. Kur do po lufta 2001-shën. Ja, jam kanë me një fshat. 2003. S'po kallzoj ca nga tonë se mas letën të tetovar që pse fol për katore tona, e di. Ma kam shuki. Ti të ka dëmtu e thejrat mua që kjo sot ma ka kthi Bajramin Jepi e mo se mu më sot i zgot muhabetet, ti je ti zgot muhabetet. Jepi. Se i kina thënë. A e zgot muhabetin e lavdini Jo, kallzoj. veç fart, jasni. Kështë sa shpejt kam e kallzu shtej. Ah, sa interesant. Po. Kush ma nguzllojnë? Motrën, dhe motrën e kum pas. Niko dhe motrën e kum pas. Ngo, ngo. Ime jam kon me një fshat, shumë e dua atë fshat, po s'e s'e ja përmeni emrin, se shumë mikpritsa dhe shumë mirë kaloj kur shkoj te ato. Dhe kur shkoj dimnit veçanti, non stop, o Mike gjithë pesh, o Mike gjithë pesh. O Mike gjithë pesh, am kutin, domethënë, çaq shumë kafe pija gjë, me ma Te prej miqt. dorën, Te miqt pas ka shku. O Mike. Jo, o Mike, o Mike, në Tetovë, o bruda. Ah. Ma prej, me ma prej dorën qatë moment, Jep të do macchiato festime më del kallzu dokët. për qëllin katurit të fund. Ja, zba. Edhe pa ta shku njerë edhe aty tim i madh e mshelin derën, s'ka klim, nuk e shifët kush a çka. Veç i shifsha një, një rrotull kështu më thirrën, thanë ngat. Hajde Mike, këto. Edhe pa ide që pa e Mike, pi mua. Hajde për lanë kush do pa gjuje. Qysh keshtu këshir karta të lujtën, një plak e kisha ngat. Veç ka përse njoni edhe. E shoh e thirr këta. O puça hilas. O puça hilas. Që, kjo koncentrun lojë, e di. Puça hilas. Ai kur gjosësh. Unë që tham. Po puça hilas. Thajraj, e që shke kështu? Po, ai thot, grru. ja shajti gru, jo, na shka i bo Për veç. pikë qefi. Unë u hunë, gjatë që të e këshiri ata një. Por nisi në kjo tina. A nesër më. po. Ama atë e kishin E dha, di, shoshnishin e edhe di. e kishin Po. za avanci. E ka përmend Naseri që jena vllazën, po ndoshta do të më përsërit kjo se se din. E familja që i kena aty, një më është për çudi, do të thonë shumë shar. Ne di e se s'ka më kallzu rasin, thonë ai rast kështu. Po rri aty luajin sha, çasi të shajt me është është Po, po, e këshire edhe ato e kanë ato dihet me kush me kanë sha, s'mu zguzon secili mu sha me Po secilin. do kanë një farë Po ti. edhe ato. Unë kum pa ngurzi, ngurzi, a di çka ngurzi domina vëlla. Ato kur lyjnë e përplasin çaq shumë beso bir të astalli. Unë njëri shifsha me karta të lujt, letra i thyn ato. Në letra, shtet së mshon letrës që të përplaset, e fukin hava letrën kur ti mshoj kështu. Dok bir aty. E maj me në Eurovision ishte. Janë mbledh ketë aty dhe e këshirin Eurovisionin, del ka nga e parë, e di? Po e di ca dhe qytet e këshirin kështu. Ai, Pali. A, a, a di se ka një ka i shofin kush janë të kënu një grup band gjem. La. Del e dyta e bre. Po del njëri një rocker. Nine base be pa lidhje janë si me karta. E treta ka a pet mashkull e di. Ka dalë me ka e katërt. Veç se e pon fejmën. Stalla. U tranon, shumë ka ke fort, ale s'ka nis ka ka, kupton. E ç'është, është një vend ashtu, një mund duket si planet tjetër, kënaqsh kur shkoj. Ama s'po përmend emrin. Ne se mos përmend emra se mos e na thënë. Është shumë ka ke mirë ishte ajo. Vështirë dhe dajën e ki hit. Ama pa zaj, ta di se mos t'ju pengoj kur lyn. Dajën. Dajën, dajën e ki hit. Dajën e kam legjend, po. Djali djali dajës tem i lip dres të Barcelonës. Po të qish be mas 3 mujve Ramazan ti dres Barcelonës. Ja mush menën për shembull, veç se Ramazan mas 3 mujve. Mundi me kallëzu edhe ju naj incident, naj Dulla, dulla aksident. do të marrë. Ajde, ka do të rasin po. Hajde dull. Më pa ndodhur klasa e e katërt, jam konë Dorë po dorë me Edhe- Naserin. me gjëm të Po da, klasës. është ke ngel një 5 herë klasën e katërt. Jo, më shfate, gjosh. Qysh bën 30 vjet i ka pas 8 në klasë akon. Jo, jo, Jo. me i ri jam kanë. Edhe edhe bënë me me gjëm të klasës. Për ma ki ngel era jo. Jo. Mos asnjë. rej. Jo, valla. Në sa e ki sos klasën e 7, 8. Sa vjet? Në penzi pa Gjashtë, dalë atë. shtatë, në tetën, valla. 8, ku kur i kon maturant, ma, ma saktësisht. Vitin 2000. Kështë 2000. që shlip na Po, qytet para ne. luftës. Pa, Që shlip na pa, qytet. 2000, 2001 më njerë. Më njerë matur ka shku. Për katër për katër në klasë luftë ka Po shku. dull, mos kanë E. gjuta gjë matur me kallash pi qefin e kush ki menu që jetë e veti. E murët më konë edhe ajo. E, bashkë lip na qytet, me fol drejt. Edhe shikues na e, ju kërkoj falje, na kërkojnë falje shikues, pa. Po. Si tha, si më tha njëri, më zatek ja boni fans fansi më i madh i jemi, ta dish, më tha. mu. E. Non stop i thëna, s'guzon me fol, a knejna se ai s'me fol, e kallzojna çik Angel katër herë. Po, ajde të sëmimi më Dulla. shkojnë talentit. Le më së mirë me këto, se këto ndoshta vet kanë ngel edhe kanë qef timet po keq se vetin se kanë po mirë kur, Xheloza, kanë qef të ti mu S'ku hakmar. ngel deri në 30 vjet. Xheloza. Fol. Deri të 13 s'ka ngel. Ndashi me ditë be dost. Unë jam kon të ngel. Pse, a është për muhabet çka? E kam vëlla, e kam vëlla. Shti. E kam vëlla. Shti, ti s'ki, Allah. Ti nuk ki orë të ri me mujt mu shprej, me debatu me mu, me fol, me fol, me fol. Ti je veç me ka me mik- A, Po ma ba E, alfa. Ai Po diçka, ti që ti Forca. muzë sa i diçka të kisha bo. ai diçka. Edhe mua të më shku nerva fugi me mikrofon vëlla. Jo ma atë të butën. Jo, jo, ai se dekan. Dulla jepi mas e Duhet dekan. forca e fjalës, e jo e qytetit. S'jam kon. Dulla fol be E shaba. Hajde, o, dulla, hajde, hajde. Hajde, fol, dulla. Hajde mas ne unë dekallzoj që jam kon të ngel, fol. E të shto. Hajde. Edhe e pat me bë me gjëm të klasës. Kena me këcy për xhami. Ama jo ishte, Se sa mu bis po. jo me me këcy edhe me me, me shku në klasë prap. Pi asaj dite Edhe dum unë- ti je. Edhe unë mashallah ma ma i nalt pi- pikejt ve. Kse njani, kse tjetër, ma, unë kur hiva nalt, pa, dere mu, mu në tlun, në si njëra hop, edhe rash. Edhe, Para veç pak, veç pak, para me ne, veç pak, veç pak, stop, Sa stop, thjesht e time out. shpjegon. Pa. Rash. A në sfesto çka? po, Në sfest shqip do të thonë Vëllais. Vëllai. fikt. Ti vetë rast fikta. po. Edhe, ve- veç e maj me që kum rënë bare, veç kur jam mësu në klasë. Ajde, ishin no, pas, Para po. po. Lësh. Ha ka dal shtëpi hik ti shtëpi klas veç e mësues. Ej, ata kallzoj, ata kallzoj rastin ajo. A ke çka po? Po, Rastin që ke kanë të ngel. Po, po, fakt provim kum met. Në Po. shkollë të mesme. Po. Shkollë të mesme ushtrosha basket. Më thonë, pi angazhimeve të basketit s'kum pas vakt shumë me shku në shkollë. Se ki mëson shumë. Në ka me lësh kam se do të hime këtë. Po Me jo. njerëve, kërë. Edhe edhe pak problematik jam kam me të kallzu drejt. S'u kam puna veç angazhimi i basketit. Kisha problem me biologjinë. E pas shtin krye biologjia, para më kurse më kallzu këtë rast era e parë. E pas shtin krye biologjia, kam e mlon provim. Unë e lut, o prof, mabe, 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 se kam me shku atje, kam me shku këtu me reprezentacien, losh s'kam, s'ka shansa. Da e stem, a mund është me ma përmisu në që ish, se ngoj. Dhe në tem, alo, dini, kam e mësu këtë librin edhe kam marrë në provim. Tamam. E, e dajti menën. Edhe une, dy muj, mëso biologji, mëso librin, kejt e shtina në trun. Se du të me kalu provimin, mësë me ngel, se më patën hi tutat. Shkoj aslan me hi në provim, aja më thot, a ki mësu? Po, thash, këtë librin. Një pyetje ja voni kam e ta bo. Si ta dish, kalon. Shu okej, profesor, edhe u ula unë tu te. Edhe bash kështu. Alo din ja voni, pyetja për ti është ku jetojnë peshkit? Në konserv. A u Ja, më qishte, gajli. a tu bo ai gara e ka. Shka? Tash profesor peshkit jetojnë në ujë. Po. Ajde, po ja buni. Delegacia Go aty. go go. Ajde, po ja buni se kur do mëson ti. Le. Ma ke kujtu Ma një e ka kuptuar sa i ki kapacitet, pse Ma si ke ka kujtu. bo. Shtia roki këtina. A a forën e Jo, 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 jo. Me forën e dullës ato kesh ai. Shte roki ata me dullën. Alkës ja roki. Atë që e thash unë si ja roki Alkës. Po ti. Po dhe shofe në Se emision. shumë e njëjtë është rasti. I madhëston është njëri, nuk e njihni. Nuk e njihni se i madhëston, apo ram. Çe lefton ti këtu. Qysh E, da, ka dhe një rast fal, unë, fal a. që prej, veç pak. Valla. Fal që prej që taj me Rametlin, qysh qysh ka. Ai, ah, bravo, ka kallzu. Ë E. Unë pata hije, pata met edhe unë të të bëj gara me këta që kanë ngel edhe unë pata met në provim. Maqedonisht. Asmtari i maqedonishtës na pat shtinje këtë librin komplet me mësua. Beson çat verë, unë s'kum dal një ditë për jashtë. Çat shumë i kum dhënë zor. Edhe njëjtën kohë ishte edhe një kojshia jon. Se si thu Mo bese këtina e njoh, e kapacitetin njoh, e dopt. valla. A drejt dul. Pse si thu kapaciteti këtina, pse e ki vlla. Vlla, vlla. A, vlla, po edhe kim provim ka met. Inteligjent. Po ma masanena janë nxera faqen e bardh, ka përceva provimin. Po edhe u Po kalova. me nxje kalova provimin, po të njëjtën kohë ishte edhe njëri madhëston që kish met provim. Ama ai një shkollë shumë atë thjesht. Se njohim atë. Se njefni. Se në mallë e keni pas. Edhe veç kur i thash, atë vetën diçka e poni, jo vëllon s'kum mësu kurrë. Çish s'kem mësu, a kalove po. Çfarë note katësh ja kam nuk pinjish. Edhe e, e tham, çka të vetën? Sht, maqedonisht ka la, ka raj, e di? Shto i zgreva sabajle. Do të thonë çka del në sabah. Unë i thash, çka i tha ti? Sonçe. Tash bare sonce ti kishe thonë, a di maqedonisht çish duhet. Edhe ai ka kapërci, a unë gjithë atë libru ka desh me mësu. Kështu Ama, që- shiko. a, u- Ej, mera Metlina, ban ta kallzoj se Po, ne harroj. veç, A, a bën, se se asi. Unë dy provime ku met. Do të thonë ku met biologji edhe maqedonisht. Po. Edhe të njëjtën kohë kum pas edhe maqedonisht. Edhe ajo që shtu pat pikë dush me mësu këtë librin. Tamam. Shkoj unë aty, s'po maqedonisht s'kum mësua, edhe s'kum ditë shkollë të mesme me fol. Masena kur janë nisa me lujt në për ekipet maqedonëve e mësova Shumë gjuhën. mirë dishte. Ngoshi, loshka. Me shqipën ka problem pak, se Okej. maqedonishtën. Edhe One, ka të shket maqedonisht, hajde ngoni. Pa posle vllaga na ispit. Goni. Edhe hina në provi. Edhe ajo profesorja ulu, ula aty, edhe ma bon, Shto bil Kiril i Metodi. Çka janë karë Kiril Po, me Çka janë kon Kirili edhe Metodi? Unë të dosh mi thon, profesor ke ne znam. Mhm. Profesor, profesor Bill. Po mina. Po sha Allah po. Edhe tu të dosh mi thon, Po, profesor, ka do Go, go veç tash me shqip. Tu dosh mi thon profesor, profesoresh nuk e di, a po po, po profesor u kon. Kalove. A e sheh se Di çka kemi thonë. Ka do mirësi me ka glup. Je për glup e disha sigurt që kemi thonë ama. Ej, Aslani që ma kallzoi ata, edhe pse më dokët e kallzoi më funin. Se Se kallzove. kallzove, tha e vetë. A, ne ama. Ja pas ditë. E, Hajde. ishte njëri të shpjeguar që unë shumë fort di me vedh, di me vra, di me pre, di u, u lavdroj non stop. Edhe unë thash, kur s'na e kallzua, ja kanën i fort për më përla. Çka? Shko me vete Rametlin Sherifin. Rametlin, po ku shka ta vetë. Shko te te voni aty, o sherif ai të mirë. O sherifi biri Nuk e ka Ademi. pas emrin Sherif, po ja drova emrin. Ej, Ai, hajde Aslan mi. ka vetin ai inci inci. Incident. Unë e kam këtë me jerëm e kam. Au, A, ala. me ti, Te jerëm ka. Jerëm. a. Dola. Ka unë. zaba sa në shkollë se si kon ku me di çka. Fol ka Kush shkollë, be, unë në ka shkolla. da, o, o. Keq, Shko vetë Rametlin. Ja. o- Kallzoje regalle. Regallin në shkollë mesme. Po. Ja, ba si fërkat shumë fërkat mëdha. Ja, fërka më sa. Ajo shumë thjesht kallzoi. Çelën Po, dosjet e di, e e di shtetit. ata. Ka pas video, mu fuk regallin e ka fuk pit 5 kat. E kena fuk në shkollë mesme, po. E ka fuk valla. Edhe arsimtari erdhi unë direkt, tha, "Aslan, ti e di, më i urë se çka u bë, pse fuk?" Arsimtar tha, na than e, atë kredenec u kon i madh, 2 metra. Na than me, Po, me zi poshtë, po zi për të çaq. Do pak më shkurt mi ra, pi xhamit e fuk. E kjo shoqënia jonë çka na kanë këtë pi pijami, dikush kredenecin, dikush i vetë pak pinal. Incidentin e introvertin. Incidentin thënë shimp. Na vllazit, unë na seri e nisi. ë kur kena flet, kena flet me një vend bashk. Edhe unë zakonisht e kum ditë ku kum flet. Edhe më ka ndodhur një natë jam çu, shkova në WC kur u ktheva. Zakonisht im konën i pari, Naseri e nis. Edhe në Qatë gjumë i natë? pari ti. Në qatë natë Naseri ishte, më thonë i pari, unë isha në mes. Mund kur unë kthej, ku menu se jam qaty. A që ti u ka Naseri? Isha që ta gjej venin unë, e prek e di se qoshi ku është, e prek i qoshi, tha, a, që ki veni. Do me thonë kur kthehet pin WC, kishte e prek. kthejna? E siguron venin që unë jam çu të i pari vetë. Thash flen, veç e prek i kështu, që unë fukun. Për mi ketë. Ama- jam kantu ne. E di si soj, ajo ndjenja, nëse e di ndjenja kur për shembull, i tu ec drejt edhe ti mendon se drejt është, edhe fup një këmbë. Po. Ama drejt edhe Ndjenja me ta kur mshuni vrahet. zit. Kur vra, ai sa keq. Po është ai bje edhe çudi mirë. Oh, oh, oh. Mirë, ku shkoj Aslan çka ki? Po di, to çka e gjet në sabajt. Ama e di që mu ka duk si me ma fut në zit. E ki pas fort edhe edhe e ku atje. pas edhe një me Dalinski në seri e di. Ata kallzoj unë veno. Po me Dalinski. Edhe pse ti e ke bo punë e di Veç pa, situatë. kja, E, s'ka kallzojve, kurgjo, kallzojve. Kallzojve. Mas saj, mas Kallzoj. saj. Jo, Kena kallzoj me kjo guma. është e kallzu, po se një të më lënë rend. Edhe Kallzoj, edhe shta me mas ka shumë Dalinskin. interesant. Edhe që ketë me Dalinski. Tre i kallzove. Hajde, Hajde. kallzoj edhe. E, Ja, mos ishte e, lidhën, do lidhën. E, Lidhën. qështu ne që kena kon të flet, kilos shka, se di pse sa ba shumë herë ka shku qështu në WC, edhe e ka pas Dalinskin. Që thënë shqip vlla, Digitron. ti ki tron bravo. Jo be dy këto. Aja për të, Telekomando do do. komandant, mirë. Ko. E komandantin e ka pas në dorë. E ka lënë për mirë gan, e kam shel, ka shku në WC. Unë të flet, si me Jo, kështu ta kështu. Kështu e kom Pa, pas. e di, e di. Atë telekomand komandirin e kom pas. Jo. U kom për meu ka. Jo, mos po lëmë ishte para njerëzve, aslan se unë të di që shpshoj. Ti e di sa dorë e kam. Jo, me dorë mshoj unë. ta. Jo, jo, unë kam pak edhe Ja, me vllazën këta. të Allah. Aslan, është. Çe kur do. E, ngo ta kallzoj rast. Komandirin. E vnon kështu, e mblon se e di që kur e ke çel mas ne, Po. kur kthehet, veç e çel. Hop, më mlu. Unë e shem kanë të flet. Ah, ja bona njerë. Kja man, shuj shuj se ke pa ëndër. Valla më bindi që jam. Kom pa. Tash pa pa diçka me ollu, ka pa valla tash më ka dhim, më ka dhim si më kanë një me. E Tash më doket si një me më ka duk. Edhe më dhim ke masë gjithë ditën. Tash kur s'm ka ndodhur në ëndër me më dhim një me masë. Ju tre vllaznit shumë della keni bo. Më ne bare Unë e della mendoj bajna që- jerëm, ti thoj life i e gungsh. Çka keni be sot këtë me mua pasi mos e E, na. ta Jo, ka be, dhe- nuk ka Go, gungsh. me S'ni rast. publika. E mora kerin, jugun. Qa është valla, veç nisë. Fillim. Mas të Edhe del do mas i ke arena. pas aslanin të Ani, me. ka dalë be se unë e kesh në ren, ku kësen pasi. Pa e Tre kina raste po, mos me kallzove hi deri në njerit. shtat. E, Vlla. s'ka faj Suxha, këshire. Tre herë Fansat e kallzu. Suxhës janë të prit, tre veta janë. Po, Hajde. i katërti është vendje. Edhe me shoqënin s'pari herë që e bleta jugun, edhe um, që që kem shoqënia, edhe ja banëm, hajde një krok me bajna. Ama unë e thash, ama s'kam benzin. Edhe, po ani be sa të kena, hajde, edhe, o, hajde. I hipëm Pa kerit, benzin me me e hipëm oksigen. kerit, e banëm një krok. Hajde, po kthehemi. Jo, jo, hec alo drejt, alo drejt. Shkum tani na hop, edhe shtaj herë si për të poshtë. Mu qati, se mirë ke gazin. Se u ka shkim. Te poshtë nuk i shkon, para më. Po, edhe shtaj tu hip të nart nuk hec. Edhe njani ja vallë do të jepi gaz, jap ti dhënë, po s'po e shkon. Edhe çajo, masa kina hecën një 5 kilometra deri sa se ishte natë. E, për me gjetë benzin, ama s- Po veç ta kallzoj rastin se lidhen me Alaudinin, uh, kur ka një vogël, dhe më halla ish dimër, kish nxjerr dikush akull. Ama ish nuk e di, alka e më mend çat akullin, ku ku e nxjerrën? Shumë akull i madh, akull i madh dhe i trash. Shumë i trash, e me kish çka. E theshmi më hallën se u pat mush kit më akull. Jo, alka shumë Po, po, kosmërisht jo. ajo. Po ne e di, ama pat ngri kit më halla me sakice e theshmi. Ah, Ah, do, e sigurt, po, po, po. Okej, tamam. Kish shumë akull. Edhe unë e tham, Alka, a mundesh me thit qet me krije? Po more, Alka kanë shumë trempi përpara. Ti e ke cizë më mirë se rasti më mirë e shpjegoj. Edhe ftohtë normal kishim kapuç. E ke ka marrë një akull të madhe ta the. Skup, skup, skup e forta, E stejet. maj, e maj, E valla. ki inteligjent, ki e boni do chat GPT japin atë kohë. Tha ta marr një më të vogël, më mirë thejet. Ama e më e shkurt apo? Jo, Jo më e vogël, po më e stejet. shkurt Po dhe diçish. stejet. Alo ma hiç. Alo, maj. Kujtohet e ftira. Skup, skup, e shoh që nuk thejt. Skup, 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 skup. E shok e kapuçi i ka rok kështu po. Kështu këshin mu kështu me si. La le, la si e për të më akull ti. Qa, E, bo, Një jo, rast ta kom kallzoj në trempi në atë. shkollë. Këtë në shkollë, çfarë shkollë vonë, ne lërë shkollën e budallëve, po edhe shkollën e të mesmeve kena kënaq. Se e di të klasë 7 e 8 fillore, ama unë sha me një gjerë klasës, se ja përmena emrin sot. Edhe interesant testi na kish ndodh këtë njëjta. Ishte mësuesi do ke me ditën kush a i mesmi, kush a budalla këtu, kush ka pikujna ka vet. Thë ke Naser, ndokët ti ke kopju komplet piktimin, tham, mësuese s'ka shans. Një me më tuti valla, çka boni? Brek! Çka boni me çka plasë? Çka po shfa bon, mirë. valla? Kita plas kamerën. Tash lova bumën. Pa lidhje. Edhe kur një mësuesja po thot, si prej katastrofë. edhe mësuesja thot, thot, Naser ti sigurt ke kopju 100%? Tham, s'ka shans mësu se jam i pregadit. Hajde t'i lexojna testet ja. E lexon se ta tina njerë. Kush është kryeqyteti i Shqipënisë? Tirana. Më thot, edhe ti Tirana e ke shkruajt. Po Tirana kam e shkruajt mësu se tash, sa është tjetër. E merr, okay, ngoja ban shte. E dyta pyetje. Cila kull është e njohur në Paris? Kulla e Eiffelit. E ban edhe ti ke shkruajt kulla e Eiffelit. Po thoj mësu se çajo është tash, a sa kum gjeta, e ke gjetë, e ke gjetë, ja ban ngosht. Kur ja ka nis lufta e parë botërore? E ka shkruajt ki se di, ki meçmi. Ti e ke shkruajt as unë mësu se nuk e di. E vetë çka është vic fakt. Është e prishi filmin, tu ka dhënë çka është vic. Ta kallzoj. Ama tjera që i ka dhënë janë Ja, raste që vërtet. realitet, do më thonë kam e kallzua një rast me babën tem. Pa ta bo hatme, pa ta sus Kuranin, ja, që bëhet një ceremoni, sefte hatmen e parë. U kry ceremonia në xhami, shkojna në shtëpi, qef, djali ka bo hatme, e di foto. Edhe unë e kisha Kisha kapuç krye në xhami. Kapuç të bardh, të like. Edhe shkoj në shtëpi unë e hek. Më keq, ai pse keq, se ato kallzu muhabet qyteti. Po, Ripi veprat mira pas ka bo deshte. Go. Po go është. Çfarë Edhe- puna se pika ka dal qyteti Po pi këtu. qa që është, si të kallzoj që deki pi ka dal. Hajde foto me bo. E tamam, me heki kapuçin, hajde foto me bo. Baba me bo. Alko vno e kapuçin me si për foto, e di. Ja be, s'du le, pa ma mirë pa kapuç. Alko vno e me kapuçin se foto, e di, ta kena kujtim me kapuç. o be, le, s'du kapuç me vnu. O alko. No e kapuçin edhe hajde në foto. Jo, jo, thash, pa kapuç. Shka mor kapuçin. Krije. Qup! A hini vend. Hini me ka kapuçi, edhe unë e mejta kështu, ama bësh ju no, kështu drejt. Lok, lok, një ditë copa. Edhe, Hajde foto me bo. Edhe sot e kësaj dite foton me pa aty dikto që i ku mund një ditë copa kështu ku. A i kush pa kafter, a? Edhe ta A kallzoj ki- edhe një rast që më ka ndodhur kur jam kon i vogël. Edhe lyshmi që e kina pasën uh, sokakin të malla jon, që ajo për shembull qoftë sokak. A këtu ka kon uh, udha kryesore që kalojshin kerat non stop. Edhe më përpara ishin shtëpijat këtu, për shembull s'mujshme me e pa kerin kur vend për tek nena. Edhe e banëm kush vrapon ma, ma shpejt. Shumë vrapimin e ka Kush pas. ngona do Po, thonë shpejt. edhe me e prekat murin, edhe mu kthi. Edhe tash, e, e banëm, unë e fitova, edhe jam shova në shpull. Hmm. Edhe mos e tu hik pi atina, kum hik, edhe hiq nuk shiri se a ka kerr, edhe veç ka përcej kështu. Ai keri ko qet. Ma më shon bark, edhe më fug, edhe sa larg, më fug. Një metër. Edhe A mu Kur gjo mu së S'ki pasoj, ndodhe s'ka. S'ka pasoj, A- se unë s'e kum vret në pasoj tek. Janë kon, janë kon e, një dy plaka Kanë ngarenën Të nana eme se të, ta ka shkel keri gjalin Kur kum dalën Njerëzit më bëshin Sa kishe kije Pes Jo me dy janë ve Po pes me kije Edhe masë ja bona Po, gjipi, po. Shka Shka A je mirë Po be po e kum nal kerin me bark E, ai çka, s'pa ta plan me kallzu nai rast, po a ban shpejt ta kallzoj edhe një rast kur më teket Suxha që ja shpjegoj ke mahallës një rast për në shkollë. A ban? A kanë si provim në fund më, do me thonë, kush është më i shpejti në shkollë. 10 vetat e parë, pi këtë shkollës që sa veta mund më kanë ato, kanë me pas shpërblim, stipendi, ku e di çka. Unë jam t'ja spjegu shte qysh e spjegoj ke Suxha, i një t'ja spjegu cullë. Thot, ish pitu nga rejnë, Se di këtë shkollë se janë zgjedh 100 më të mirët. Unë veç se që aty e kuptova që kja ti rrejt, e di? 100 më të mirë për këtë shkollës. Jam nga rejna, nga rejna. Unë jam non stop risha dytin vend. Dytin vend, dytin vend, dytin vend. Shte ki thot, s'po du m'ju kallzu çka ka ndodhur në fund, po ngoni t'ja u spjegoj çka ka thonë ai që ja ka non stop parin vend. Ta ka njoftë e ban këtë shkolla më i shpejt. Edhe ai veç ja ban. Maqedonisht ka thonë, po unë kam akat shqip me kallzu. Qysh isha tu nga rejnë parin vend, parin vend, parin vend. Tu mri ka fund, tu menu që të parin vend, se shumë larg i lash për mas. Abe ide edhe në brat. Një met, ja. Abe ato ardh njani. Një met. Për mu i ka pas fjalë. Ah, Qështu mua betu këni të kallzu, jam po këtu ke. Edhe Shumë. pra kur me e nisin kur vozita kera, kur e shoh atë kur njum, që një meti që. A jam koli shpejt jam Shumë, kali. jo, jo, halal të ko për shpejtësi s'ka pas një që s'ta ka kalu. Gili kitën pak keqi me, gili kitën. Pa e hongre, pse? Pa e hongre. Nejse. Me kaq që përfundojmë edhe këtë epizod, shpresoj të keni ngel të kënaqur, popullat e respektume dhe nderume. Shkruani në komente me rastet e kujt keni kesh mas shumti. Tjetër sen, s'po di çka më ju thon. Deri në epizodin e radhës, mirë mbetshi Hasan Faslia, ty o vlla po t'jesim fëmija. Kaloni mirë.